Sot ne mblodhëm Këshillin Kombëtar Territorit këtu në Shkodër, edhe simbolikisht, por edhe sepse morëm një vendim të rëndësishëm për t'i hapur rrugë fillimit të punimeve për të rindërtuar dhe transformuar rinjësisht stadiumin Loro Boriçi, duke kthyer nga një rënoi që nuk e meritojnë shkodranët radhë parë si dashamirës të flakt të futbollit, po nuk e meritojnë në të gjitha rastet edhe ata që e vizitojnë Shkodrën, në një stadium që plotëson të gjitha kriteret e UEFA-s dhe që mund të çeli portat për të mikpritur skuadrën tonë kombëtare apo skuadrat që do të ndeshen me vllaznin në kompeticione europiane. Unë mund t'ju them vetëm që brenda disa ditësh ne do të bëjmë këtu në Shkodër dhe do bëjmë në stadium një prezantim për gjithë publikun shkodran të projektit, i cili do të jetë plotësisht i prekshëm me sy edhe nga jo profesionistët, ndërkohë që KKT-ja është përqendruar në të gjitha aspektet teknike aq të domosdoshme për të garantuar funksionimin e plotë të stadiumit sipas standardeve të UEFA-s.